Kë në vjen ka dera jeme, ah më i bukuri. Vaj mero shqiptara, vaj mero shqiptara, i pas kanë pa thone. A thua është Arifi asaj dhe me. Jo, Arif bre. E mu isha me zatet. Ua që djallë! Hajde qiko, hajde! Ua që djallë! Ua djallë bre! Ty po thirri, që po hap kryet! Hej, këtë gjë që një për Arifit, të kështë pesili kryet, kështë, a po thirrë mua këna. A jeni për Arifit? Po. Qysh jeni? A jeni mirë? Mirë. Ku është Arifi? Atje. Ku? Mëra aja t'jas për she, ha? Po, po qaj Arifi është, a? Po, be. Që që më pas kanë lanë sytë? Qa të bo aty ej? S'di, për me një farë të fuku, s'di qa tha po bëj. Qa po më duhet një farë vode me sjela, qa është të bo? S'di. Hajde, po vjen. Po po se me Arifin kam punë që ta më interesaj kua, që ku ka ka i nga një drecit? E që, këpa! Ah, hajde ka dole, pa, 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 pa. Ha. Ah. Ha. Ai qa ki për ty me to? Po, po më vymë bre diçka që ashtu i kem të farë hesapësh me Arifin na. E që vejta. Në interes të juve nëse nuk ka diçka që po du naj dallaver mi apo po. Flasën e me Arifin që tash s'ki nevojë ti me ditë hiq. Heh. Heh. Arifo! Qyre, qyre. O, beq! Po ka pikja lajre. O, Allah, e që. Qysh je si je? Qysh je? A je mirë? Allah, e që ti që je të bo ej? Po të ula që tash të pastraj pak do ujë që të krejt mu ka mush menja ujë të dyja, si të po vjen, po të bëhet. Pa keni, keni pak lugë këto, Allah, ai ujë më lugë shkon? S'po di qa me bo burr, tash të ukën s'po mu je fry me qu nalt. Jo, Allah, me kohë që te kësha nëzit kukë traktohet e të kësha qunë kodra. A unë që të pak besë, vallahi, këtë gjajtë që e pjem luë. Hajde, hajde, unë që. Dash kë mrena, dash. Unë që jepja qëtu, hajde. E u beq, po qefe më bo se të posh. Vallahi, edhe unë po ta qef që të posh, unë e erdha mistekil me të po, bile Arif. E, unë era të rrit. Po qysh jeni? Ty be bre mirë, mirë. A jeni mirë? Krejt gjallë. Ai monja vete. Krejt mirë jem. Me djema po fleta po thirrna kënë që tasha. Po, po, jenë konë që tash kënë vëtune. E krejt e që atë farë. Që është edhe ata të do loj veç kënë. E që të kokrën që atë edhe u këthyn. Po, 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 që me bo. Po që shini jo, atë kemi. A mirë, tash je valloj që është. Valloj bre Arif që është unë e vetë. Allah, e s'pel shafrën të të Jo, pasha zotë, në që atje në sheher marëva. Shtelu, shtelu. Valloj, qa me bo Arif, qa me lypë katun, hajtë qa me bo. Po me dalë, për naj herë me dalë, atë sa, ka ne e ne kena bo kësejt bashkë. E kena bo, bre, po Nuk harrën atë sene. Po jo, mo harrua jo, veç ka përce, a farë kohë, e peqim desh gruja, si ja keni edhe lopti komshit krejt. Që po thuej? Po, pasha zoti, pej ma të madhës dhe ma të voglin. Jo, i kom hjek krejt. Po, që është dhe, që që Po, pasha zoti, ja kom nisë edhe molin e komshit që atje. Kujna be? I ve mura janë vere, ai Që që ka pos në metë që aty tha për bëj krejt një vend, një guri aty në Po, që po, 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 jënë të shtaj, ja, jënë të... Kur s'dihet ai, me mu ka mush menja krejt dy janë, më alshu, thot, po, a ko halo? Po, po, ka mundësi të vëlloj halal i kup, se jo, po, pse mos me ble. Zoti, po, po, pa ngit. Kur e njeri pa ngit, bëde ova, kësë njeri theshin tërpi, me bo me ti tërpi, a mo. Arif, mos t'i bi trup kësaj pune se unë ekstra erdha më zatet me ty. Po, ma herë që tha ju morë, Po, me stekel. Edhe të kallëzova, që një dy muj kum shit lopt. Po. Krejt i kum shit, jo mbet pa lop. Qëre, unë e pa lop më mësova, Arif, Ha. se po mësej këniri. Ja, mësuat vallova. Me lop e pa lop e, unë e mësova pa lop. Po një sen s'po muj mësohen a bre Arif. Hajde. Nuk po muj mësohen a pa tomë të lopës. Pse ata të marketave nuk po të... Jo, be, çfarë të marketa, valla, jo, jo, to me të luë, be, shtë ta mën, a din... Jo, valla, e po, këta po aty be... E, jo, valla, qyre Arif, preksha për të mirë që thënë, Ha. unë e di që ti halo, je ka ma në gjokë këtu në katun, Po, s'po bëhet. Ti be, ja. jo, jo, s'ki qore, masi këtu ti përrim ma shumë këtu, normal që i ma në lëmë, se pa lëmë vëlloj s'bën. Ja, ti be, jo, pa të s'moj, E. se qa nej, be kollësin fëmija. Po, po, kjo është që qërve në Po, kobal, mori, be kollës, sa dëj? e thash të doj propozim, Hajde, bre. nëse kish pas mundësi, se qërone, unë e to më lëpëgjoj kamës, Jo, po. Po po kam qef pi te, se une... Ai ma unë në nëgjë çfarë gruaja është e paqe pi durve të sojna vallohe pi tomli me sy mshel që shtojnë. E di se e një gjë e ngjihëm më të tjetin. E, e që kish pas mundësi, ka 2 litra në tomel, kështu ka 2 litra në ditje, jam i bini, ja vi marrën e vet, i kësha dhonë. Kallëzon sa pore, ndash t'i dho një muj ma heret, ndash një muj ma vonë, ma si të bohet, a din kështu, si të kryhet një muj, kisha po se ka 2 litra tomel me mishit, Arif ti. Qa po përzim be djallë ti, qa, qa s'pele rahat? Wallahi, nga- Qa po thet, bre? S'pa ka be, çka dole se... A, qysh mi ka dhu tash tina, e, si, o. Qa po thua, Arif? O, bish, pre për qa të se mura vesh. Po, nuk bën, o bish. Qa bre s'bën? Nuk bën, bre, nuk bën. A po mi shet ka 2 litra tomel e burr, po duhe me pi tomel të katunit. Po, të pifshin drejshni, tha, po, ku gjete, bash. S'po të mushi sy, Arif, a çka? Po, jo, bre, jap të të sen. Po që jo problemet e paret, unë ti jepi për para për 2 mujt. Rap, tap, tap, ti nxje veç kallzëm, s'ka so litra, ti dho paret, Arif. Unë s'di pse s'bën. O, ngëm. Qëre, po i bie edhe në trup e shkurt. Po peri po çka? Se në shehër që atë 2 litra, me të shitën e ty, që ja fshes shehrit, Po? i hupi katra. Që je të thonë, Arif? Qysh që e të thonë? Qysh me mi shit mu 2 litra, i hup katra, s'po të marr vesh. Po i hupi katra, se aty në 2 litra, ja shtoj edhe 2 tjera me ujë, i bëj katra. Ë? E ty nuk moj. Ata shehrit bile s'pe morrin vesh. Po thojnë, ky tom lyet s'po na munon, ma i holl, ma i lehtë. Po vlan ma kallaj, ja s'po derdhe kështu kur po gu për pjetë, veç po vlan kështu rrafsh. Që të 2 litra që pi lypi une, ti do me honë pishtojshe me ujë, Po, po, e atje në sheher po i shet she katra. po kotra. E fakt tash me të shitën e ty 2 litra, unë i hupi edhe 2 tjera. A pe merr vesh? Po, se, a, mu s'po ma përzishe, do Po më thonë. s'moj bre ty dola ta ngjit. Që, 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 që. A që ata ti pësh, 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 pësh? Po bre, po, po. Se që ata falë ke kjo? Po, që ata më kallzaj, tha, po, tha, e dim, tha, atje që e bojmë. Se, vallaj, bre, kur t'ja kërset njëri shtok, t'ja levi. Uf, hajt, vete. Shmja po, bre, Arif, Allah, hile s'fol me kanë. Jo, be, se kam jetë me fol, po. Ty, ty, tyre, unë me konë, që jam kabullxhi, unë ta kisha shit edhe ty, po nuk moja burr, se ty ti e din, a jena rrit bashkë. E, shpa thove, kam qerrin. Pa, ja bojmë, kështu, bre, Arif, pro, Ha. pasi ti, me 2 litra pishit që në sheher, atje sheherlive katra, që me përzishe me ujë. Po, e ma mu vesh një, bre, po ta paguj dy. Ashtu bën. Një litër, po ta paguj për 2 litra dhe pe pi një litër. E, unë që ashtu. ashtu bën. A bën që ashtu? Bën, bra, ashtu, hajte, hajte. Ashtu. Hajte. Hajtë, dash mi, mi bjen atje në djash vi, marrë na qysh dush. Ky djali ti bjen se ty, Hajtë, mi bjen ti bedi ku e kom banesën. Po, atje, më rete. Që, që Në shqillaj bicikl. aty vesh ma lën të Ja dera. je shitur, ja ngas. Ha? Qati. Në është isha ullës sa bën ai me ujë. Pa ka sa qysh po shka litra? 2 euro një litër. 2 euro një qasi litre, dhe më Po, thonë e, që... e poq. E, Ha, e, faleminderit, qashtu, Me njerë po. kësh. Lloj ka A, me të ke- kënaq. ti- Po që po të them ty, se ti, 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 Po që këtë ftoj se baba ki kisha harruar, po ja, ja, E. mos e ngot këto. E ka një pro këtë farë pune e bitesëm, Ha. e kështu. A je interesu me ble ti unë ashtu kështu mas e erdha që shtoj një udhë dy punë për i bëj. Po, A pe blen atë orën që e ki në mezë atje, atë Të ta aty shes. thirrët. të therrët atje? që atje të therrat. A ne Je bese. interesu me A ble. ne bese be këshyru vallai. A që dolim ne Sa dita. keme këshyrë po ti e A, ke po shkojmë sa ato te këshyrë? 100 herë e ke po. Po e kum po, po se kum këshyr si për vete o burr. Po ne shkojmë sa hëra po. Shkojmë. Ashtë ai sholla sahati hojret e. Ani. E bojmë pazar. Ani po shkojmë, po. Ty be pa fol edhe me djem nuk po mujmë me thonë. Ne shkojmë e këshirëm, ti po të kallzoj qysh a puna, po të kallzoj unë qysh është interesi jam edhe tani. Hajde, çu, hajde. Hësha, zoti Arif, lakmi po të marrë s'po nalesh kurrë. S'pe qeto burrë më nalë. Vëlloj, më ka shku menja nashta pa lidhje që po të them veç. Qysh u ka qitë puna për president Kosovës, të kisha dhonë propozim ty, ju kisha thonë, kë s'nalet kurrë, kë punon për Kosovë. Jo, more po ti. Qa po ta merr menja ti? Jo, more çfarë mos më ngarko se s'jam unë për atë punë. Që edhe tjetra, Unë nuk di anglisht o burrë. Pa mësu e sa hëra me, me që ki anglisht atë, ata dhe shkronja ma pak anglisht, ja i kesh sa hëra mësën. Po, o, pasha Zot. Hë, pasha Zotin, po, në më shkoi menja se tash. Po, thujnë telefone me shti aty are vëlloj sa gojle për ata. O, so i bojnë ata o burrë. Ti e din që unë vej drejtësinë e foli. Po që ata dhe po kanë qef edhe unë se unë e desha që Që se mu me herë. Ka fi bima, ka po shkujmë. Që të trë. A shkujmë që kënenaj? Po po, që që të përpjetë. Hajde. Hë. Shuj se gati më rrimë pasha Zoti. Oj, ko që i copë. I copë, po. Ja vlen bre se ojri i mirë, veni i mirë të. Ka qërane, nuk është që s'më kanë lutë mue. 3-4 vetë, po pasha Zoti vjetë njoni porët tavolinë mi ka qitë, tha veç, ama dhe i ke, si që he ke me sjeli fabrik, taza plastik, sa si që dhe i ke me marue. Qa po thuj? Po pasha Zoti, erdhe ke këshyrë vëlloj porët tavolinë mi qitë ke. Edhe tha, Veç kallëzo so, veç që legujnë. E ku a megja këtu? Që, që, që sa është kallëzo Arif, po ti. Zërë si e interesua dhe po, së rolofi kur. Qëre, për pijet që du, e ti tu aj gordhe atja, për shë që e qufra. Po, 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 po. Kthehet të poshtë, up, e që të testu e gardhi që të rëndë që të deja, për shekuat që po dohet si miqë. Po, po, qaj qanë që bële që ti? Ha? E, që të vjetë e poshtë, që shtu, hup, këtë rëndë që po dihet vija, që rë rëndë. Po, jo, jo, po, po, shkije. Te këte e najnë qështë që ka. Aha. E, tash të këqyre edhe vetë, këtu janë dikun një 55 ori. Po, a? Që ashtu, tash e përçmim, na flasëm, merrëm vesh, Unë nuk po të nguti, Arif. Aha. Ti mund është me fol me djem, atje ti dho afat 3 dit, pres. Veç 3 dit, a? Pa për 3 dit flet me të tombra. Jo, bre njani jo, bile lema. Pa ne bre Arif, na, i na rritë që është dhe bashkë se s'po këqyri me ty, unë edhe nuk është që kam për ngutën. Një javë, një javë, fol me djem ti, edhe ma jepi xhevap. Eh, një javë bën. Për një javë e kry edhe ta bi xhevapin. Jo, babush, nuk bën. Pse? Pse bre djalë s'bën, pa që, që pa të kruhet ty, që pa të rëzbëhet gjatë ty. O, babush, nuk bën. E qa ko që nuk bën? Qyre, Ha. se biqa e kon me me kajtozin. E na me kajtozin nuk folum, e din ti? Po, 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 po. Ja vas po bëjka. Pse bre Arif, po qa ka lidhje që e mes me kajtozin, po qa ka lidhje ajo punë? O, biq, na me kajtozin nuk folum që 5 vjet. E na del problem me to ana i qka. Që ka me dole Arif, ke problem me, me të ti s'ki punë me të, me e gja është, hiç mos kuft, i thirrëm katastorin, ti qesin pikat e thura aty, aj në orë të vetë, ti në orë tonë, pa që ki punë ti me të aty? Oh, nuk dënë me qita i katastar, se e në gjahën e, ju më rrit me to bashkë. A ka marak me i lu me gjatë, nuk dëraj me qitë katastar. A ti kam venan që ashtë, mos me dit ku a jo ma poshtë, jo ma nalt. O Arif, unë ato çështjet e gurve i kry vetë, unë me katastor, unë s'ta veti ato atë dënë asë dënë. Bashkë shkojmë aty veç o kismet e merr, e thurëm bashkë ato dhe s'ki ti problem me ato, aty, Trus bëjë thënë se s'po ki nevojë ti me ndërhyje këto jo, kajtazi, ku, ku të kujtu braj mut? Jo, ma mirë si ju kujtue. Jo. Unë, unë, po, unë të garantoj që me të s'ki problem, unë ta thuri aty ka kajtazi, ku të ka gurë më guri, pe fillimi di në fund, edhe s'ki ti problem. Ose, a, s'po dëna? Unë nuk... Rriti veç pak. Nuk ka që s'po du. Po masi është aja të në megjën e di si kryt që ke që ko aj, me to, sën merresh mëre vesh me to ti, pa, a, që nesra des ti, qa ban tani? Ani, ngoti këtë një pinton, unë ja shes që ati tjetrit që më luti për unë, nesra vallaj vjen ja qetë gurë, ta e thurë këtë. Veç në Kujna bre ashet? Pasha zoti, po se më ka lutë për fabrikë, që si toza dhe këtë plastike, që adi që i shkojnë një mas një shdo, që pi, po pritojnë gratë mi lagë, bardok të pi marrin kësi gotat plastikë, si pi thojnë, tani veç pi hupin. Aj, vjen e merr këtu, ndashu mas tu, unë e po ta qef me të lutë ty që të kam metë që të, mas me thonë nesta që beqa e shiti, e nuk erë me na thonë neve, kur të e ditë që na jem që të ngatë, unë kesh interesum me i shkue me rend që është me të vetë mas po e ty me të respektue. E ti ngë bëthën e këtina që s'po do kë, kë po nxjerr ka gjifle, ja, kajtozi, ja shkajtozi, që veç ndash. A din çka bro? A din çka? Çka? Po, u ju morë për të mirë tonë. Po, Unë po ta dhon një propozim ide. hajde, Shko bleja tokën kajtozit, edhe ti jam unë në meq me ty. Mos jam meq me to, s'ka problem. o Arif, Hiq ma ato qafësh mos të shoh, o cu je shoh burra ato. o Arif, unë jam interesu me marë pore, jo me dhonë, se unë që marrë me Po ble, e po shet me ma shi. vën, ma vën e shet tokën e ti tani. Edhe po dha ki e shet ma shtrejt. Si dihet, që ishtë të besën ta marrë të menja, vallaj nuk dola hokut bëll mirë. Arif, Ha. unë që është të shëti s'ka ke interesu me ble, unë ta me në kryva të respektova, s'po don e gjojën e njërin ja shes. Po tipe, ka dale mëre, hej, ka dale, po ka da? dale mos merr durë burr, ka dale. Qysh ka dole, bre, ma, ma këfute këtu jo me gja, jo s'me Po jo, bre, pa mos u bë si fëmija, dole e plos me njëherë. Jo, po dal. Ngom këtu. A mi një jo, ku? Të foli me djem edhe i herë, edhe ja gjojmë fillin dyqysh kësaj pune edhe ta dhonë një gjeva po burr. Se që më dolën në këtë me bo hajgare. O, mu vesh po me intereson Arif, a je interesun ti me marr, a jo, që kaq po du? Po, mëre, po lemi një jo, fat. Ja qesëm ka pokën kësaj pune edhe e krym. Që ashtu pro Arif, një javë dit po t'i dho afat, fol me djem, me nov, qysh si tek, edhe zatetu merrën vesh, ja pafsh hajrin kësaj toke. Hajde, hajri, doft. Që ashtu një He, javë dit, një javë. edhe ma kthen xhevapin. Po, o bre, mos e prek djali. Se s'pote të tërë punti, po më përzim pazar aty. E, Po, në se ko edhe ai drejt me fol se edhe të janë tri, po jo, ka be, herë ja Arif, se qëlloj në burr. Kur nuk u kona det fëmija me fol, po mos ja kojnë unë aty Arif. Mos u got. Tash në foli me djem, edhe besoj s'ma prishin. Po jo, bre, s'ka ashtu gutën Arif, po di qysh aty ndërhyni, kë kishe po di unë kishe, Po besoj. jo megja, jo s'megja, po. I fol me djem, Shyqyr kallabllakën atje, po unë e di që punë të mirë i kanë, i kanë senet t'i qojnë paret, dikush që kaq, dikush qaq, dikush ma, ma shumë, dikush ma pak edhe, Po, po. e krymë këtë farë Po, pazari, more, po, po. lloj, po kam qef ty me ta dhonë se e di çfarë të kjo e çka bëhet këtu. Edhe lo, e këtë hona e suës veç. Hajt, tek qyrëm tashmë si. Po, lo, Bje e natën suës, me suës. me orë dikush me me Po. hi këtu. Po çaja të po një natë pa orë me na hinirin nërmjet këtu. Tash tash mos ma lëvda, mos qenë me ma me ma rrit çmimin. Me... Që kjo që është, unë s'kam Nuk që ta është e lëvdoj. dukatit këtë se dukat s'del. Aty unë nuk jam të shit treps, tokën tem, peshes, babë babgjysh që ma kanë lënë arif. Po e liga Që kjo kjo që këtu është? krejt zallin është. Unë e di, hona the ke bo besus. Po valloj veç e punon, e i qet plese qore, pa i bo qatë e mellë që s'ka. Po, po, me ko me nejt, me ujë, atë me Qa ta. po me në ti pa i Po, najt po. veç veç kas dhe ti Duhet me qëndru edhe Me të vetë. bo kallamuet që ja, pa jo, bra, re valloj, s'u kun Por kur kjo. ato ka mirë qëndron edhe pa vadit, hiq bohet.